Qëllimi kryesor i këtij studimi është gjenerimi i propozimeve për reforma që i kërkojnë vetë bizneset në Kosovë. Kjo rezultoi në një seri propozimesh duke filluar nga reformat e TVSH-s deri tek propozimet në lidhje me infrastrukturën e sigurt publike, duke adresuar kështu disa nga barrierat kryesore të rritjes së identifikuara nga bizneset. Propozimet në studim janë ndarë në masa afatshkurta dhe afatgjata. Propozimet për masat afatshkurta të politikave janë rritja e efikasitetit në rimbursimin e TVSH-s, lehtësime dhe nëzite instalimit të paneleve djelore, për shpetimi zbatimit të reformave për mbrojtjen e të dhënave, lehtësimi transportit të malrave ndërmjet policave të sigurimit. Ndërsa propozimet për masat afatgjate të politikave janë reformimi sistemit të arsimit dhe aftësimit profesional, sigurimi infrastrukturës së qëndrueshme, krijimi një historiku pozitiv të investimeve të suksesshme në projekte që ndihmojnë në transformim dhe zhvillim digital.